Imi ta jep blerimi, ta jep impaktin dhe impulsin. Jo, ta qartësojmë gjë. Çka ndryshon këtu në këtë asociacion me këtë vetë menaxhim? Çka ishte? Çka ndryshon? Ata mora pyetje? Po. Premtoj parashikuesit edhe e bindi nëse mund të avoj që si mi marrë vesh. Urdhra. Kur e posh se isha do thash me një televizion tjetër kur e posh nenin shtat, është nenin shtat? Nenin shtat përfshin asociacionin e komunave me shumicë serbe të nënshkruar në vitin 2013 dhe 2015. Okej, pas 2015-s janë 23 pika kanë shkuar për 18. Jo, mos harroj, këto janë 18 pika që kushtetuta gjithë ata. 23. Sakt 18. 18 ka qenë, po s'ka, okej, s'ka problem. Okej. Ta keni parasysh 18 janë sakt dhe ato janë korrigjime, domethënë ose rekomandime të gjykatës kushtetuese, të cilat duhet të ndryshohen sepse bin ndesh me kushtetutën e Republikës së Kosovës. A mund të ndryshohet emri? Kuna? Po. Asociacionit? Po, po materia nuk ndryshohet. Pra mund të ta ketë emrin diçka tjetër? Materia nuk ndryshon. Por funksionaliteti kështu nuk mund ndryshojë. Që sot ne e kemi një asociacion, po, cilin kurti më herët e ka quajtur Zajednic. Po. Çiçi ajo është? Asociacion Zajednic bashkësi njëjtë është. Do me thonë që ato e kemi. Faleminderit shumë. A ka mundësi me të pyetë tani ku ç'është e bërësën? A keni tani pyetjet i bëjon të të pazi. E di që dëshironi të afusizoni argumentin tuaj në përmjet pyetjeve. Ke bërë demonstratë. Njëtë është, zërë njëtë është njëtë. Se këto e patëm për të afusizuar argumentin e tyre. Dytë, a keni një pyetje? Ka argument këto. Nëse... Jo, nëse kjo është zabludi, dhënë... Kush për Zvlazin Serbi dhe në Zablut. Hutim, hutim. Hutim, shtihemi dhe në na. Kush? Të gjithë tu, përveç profesorit Kryeziu. Përveç profesorit Kryeziu, unë nuk e të të për të unë e mërë. Unë një pjesë e ju. Ok, e kuptoj këtë tentativën për të nëzirë pytjen për të afuqizuar argumentin. So njëjtë, edhe kur s'ka më konë. Prit, dhejtë. Profesor, a është njëjtë edhe njëherë të lutë. Prit, profesorit, se nuk është njëjt me vet menaxhu një shpit madhe edhe nuk është njëjt me menaxhu një kotest të ula. E që kjo është zablut. Ti mu ishme kënë drejtor general e kotecit të pulave edhe mu ishme kënë drejtor general i shpijështë modhe me 7 jenë e 8 qika e 49 nipa e 52 mesa. Mirë. Kështu që rëndësia substancjale edhe ligjore, jo vetëm politike, të cilën, jo vetëm këta që dalin sigurat ditë kërë në shkru nga Kryeministri Republikës, jo Zoti Kurti, si politikani vetëvendosis, po Kryeministri Republikës, në përkraje Zotit Eskobar, ku ishëm ne, Zotit Zadigu, është nuk është rëndësia, a është drejtor general, a është kryetar i asociacionit, është me rëndësi Zajednica, jo si emën, edhe se në politikë ndojherë simbolika shumë lunë në rëllë. Si funksion, thoni, si substancialisht. Shka ndryshon substancialisht, se profesori më do të nuk ndryshon asë gjë. A komë si me përndrit këtë debatë? Ju do të dëshironi ta përndrit? Jo unë. Ajde, i lutëm, iluminonani. Jo unë. Na ka iluminu Borelli në konferencë për shtyp, kur ka thonë, do të krijojna instrumenta të cilet do të mundësojnë vetë menaxhimin e komunitetit sërb në Republikën e Kosovës. Shka ndryshon...